Mbrëmjen e së njëjtës në Tiranë u plagosën 4 persona në një atentat me armë zjarri në zonën e Lundrës në periferi të kryeqytetit. 2 prej të plagosurve janë të mitur të moshave rreth 11 dhe 17 vjeç. Po ashtu të plagosur mbetën dhe 2 shtetasit Kian Mullaj, 19 vjeç dhe Arenc Stafa, 34 vjeç. Mësohet se djali 11 vjeçar i është nënshtruar ndërhyrjes kirurgjikale dhe ndodhet në sallën e reanimacionit nën kujdesin e ekipit reanimator, ndërsa 3 të tjerët janë jashtë rrezikut për jetën. Nga informacionet e dhëna, 2 të plagosurit e mitur janë fëmijët e pronarit të kompanisë së sigurimit në Tiranë, Pelikani Security, Vesel Demiraj. Ata u qelluan me breshëri plumbash teksa ishin duke udhëtuar me makinën tip G-Class. Pas hapjes së zjarrit, autorët u larguan nga vendngjarja. Atentatorët më pas kanë ndjekur automjetin e përdorur në zonën e Lundrës në një përpjekje për të humbur gjurmët. Uniformat blu të kryeqytetit kanë ngritur pika kontrolli në të gjithë zonën dhe në pikat kyçe të Tiranës për kapjen e autorëve. Ende nuk dihen motivet për ngjarjen e rëndë, ndërkohë që po punohet për zbardhjen e rrethanave të atentatit.